Vazhdojmë me njoftime të tjera nga policia, ku specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Lushnje referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi penal për shtetasin RZH, 32 vjeç, banues në Divjakë, pasi ka kallëzuar një 35 vjeçar se ka falsifikuar një certifikatë pronësie. Po punohet për verifikimin e këtij kallëzimi. Policia shpalli në kërkim shtetasin AP, 60 vjeç, pasi dyshohet se për motive të dobëta ka goditur me send të fortë një shtetas 20 vjeçar. Në lagjen Lirigero dhe në lagjen Kongresi i Përmetit, dyshohet se persona ende të paidentifikuar kanë vjedhur në dy lokale, berberhan dhe makina me qera, dy celular dhe para. Shërbimet e policisë, menjëherë pas kallëzimeve të pronarëve të subjekteve, kanë nisur hetimet dhe po vijojnë punën për identifikimin dhe nxjerrjen përpara përgjegjësisë penale të autorëve të vjedhjeve. Gjithashtu, specialistët për hetimin e krimit kibernetik kapën shtetasin e shpallur në kërkim AD, 25 vjeç, banues në Korçë, pasi gjykata e Korçës i ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg, sepse akuzohet se ka përndjekur ish të dashurën në Fier dhe një shtetase të mitur në Korçë. Veprimet e mëtejshme procedurale për këtë shtetas do të kryhen nga DVP Korçë. Kurse specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Fier referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi penal për shtetasin ZH, 45 vjeç, banues në fshatin Petov, pasi ka kallëzuar një 41 vjeçare se e pengon pa të drejtë që të kryejë punime në tokën e saj. Punohet për verifikimin e këtij kallëzimi. Materialet procedurale iu referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Fier për veprime të mëtejshme.